Veprat atij nuk kanë qenë, pa shu ja kemi thënë gjithë pra po... Ja ka thënë dhe motra vetë që erdhi për vizitë, ja tha. Ja tha pra ja tha. Dhe është drejtuar motrës sikur të ishte Ja tha, po kjo ka pas iluzionin. Sikur të ishte banore këtu i është trajtuar Kjo ka pas iluzionin që kjo e kishte më mirë qëllimin e tij se sa ç'dukej. Aman se ne gocat ne Vi si rob pune ik psikiatri. Ne gocat lem nam në erë. Lem nam. Jo se nuk ma tha për kështu, ma tha për ashtu. O tjetri ta ka thënë troç. Unë kam ndarë mendjen që dje, kam ndarë mendjen që dje. S'ma tha për kështu, s'ma tha për ashtu. E kishim unë dhe ti, më. Ky foli për zarfin e kuq, ka kohë që s'ka ardhur. Por që mos e bëni aq. Pa më erdhi zarfi i kuq. Pa ulun aty thash, nuk e di njeri. Menu, e kuptoj se si përfundojnë gjonat kur nuk i ndan gjonat me njëri tjetrin. Po. Te e ke shembull tipik. Kur kur nuk tregohesh burrë, e e përfundon e çon tjetrin në spital. Çfarë të bëmë aja, domethënë. Domethënë, tjetri ka hik në spital e i bë filit të pule. Ka dal ka e sa desha me ta thënë, ka dal ka bë viktimizimin pa fund herë tjera. Për arsye shumë më kot, tani që iku Egli është aty është tu gatu për qejfin. Ajo tjetra është mur që vën faktën shkoj të pyesi si është, ore më jep informacion, po, i lloj gjoje. Tu gatu për qejfin. Shko shko bë filet të pule. Po s'ka faj. Ka faj. Këto që ja kërrellin bishtin. Before your crown falls, all these voices in your head will be your downfall. Jepi cigare për Xhenin. Më vjen shumë keq se nuk e ka shijuar. Po nuk luj me të, po nuk luj me lujt me të, unë nuk luj me ndjenjat e saj dhe vetullat kështu. Po ç'është kjo, nuk është... Po ka 2 muaj që vetëm qan. 2 muaj që vetëm qan. Ka qenë shumë keq ajo. Mirë se ku pa qeshjet e robot. Ai unë kam thënë ai gropën më të madhe, kam thënë që sa ka ardhur. Gropën më të madhe ja ka për asaj. Ma ktheu dhe ma ktheu dhe mu kundër se i do të mirën ky. Ma ktheu kundër mu. Ajo në fillim Po gjithë i ktheu kundër. Gjithë po Të gjithë. mu të parin se ishte Se si shoku i mendon ngushtë. ti që unë I ngushtë, ju shoku i qasa mirë, asaj ditën e parë, për çfarë arsye? Për të bërë lojë unë me Gjestin ndërmjet Eglit, që thot ajo. Po budalliqe më Po t'i shpirt, tregoj se gjithë fytyrën i e kemi... Alës, fytyrën e Alës.